Një vjedhje e heshtur është epiteti që qytetarët po i vendosin procesit të pajisjes me pasaport në qytetin e Durrësit. Prit kuponin me tarifë të përshpejtuar që të pajis për 3 ditë me pasaport, por të paktën 4 ditë i duhen të bëj aplikimin. Ky është shqetësimi i përsëritur qytetarëve në pritje të marrjes së këtij shërbimi. Shumica e tyre ka paguar tarifën për 180.000 lekësh të vjetra për përshpejtimin e procesit, por vonesa është e pashmangshme, kur shërbimin e jep vetëm një sportel. Fluksi i emigrantëve dhe rritja e numrit të popullsisë së Durrësit me ndarjen e re territoriale ka shtuar ndjeshëm kërkesën për pajisjen me këto dokumente. E gjithë kjo kërkesë përballet me një zyrë të vetë me shërbimit të kompanisë Aleat. Si pasoj, procesi i aplikimit kthehet në një ferë të vërtet për qytetarët. Dhe një kod fare, vim nga Greqia, nga Italia, nga gjithë shtetë, nuk gjem asë një drejtë, asë një drejtë. Kemi paguajt 5-200.000 lekë, ditën prende edhe sot s'kemi bo asë një letër. Kemi krujt Tiran, Durrës kemi, çdo ditë, kemi deri ditën prende, deri sot. Kemi paguajt 200.000 lekë, merë letër nga Tirana, që e ke në kruj, ke dike në menjshme. Nga kruj e vjek të më Durrës edhe së mërë punë, 5 ditë kemi. Atyre unë kësharit e parën, 5 mjesit. Është ora 11, unë akoma mas kam hymë rena. Është ora 11, unë djelën duhet t'i i shpik, unë mas punën. Kam një javë. Si jeni këtu? Për të bo pasaportat e fëmijët. Këtu së marrë vesh asë i gjosin Pakistan, jo në Shqipëri. Edhe më thanë që po deshim i bo me kuponat shtrenti, me për tretin. Unë kam një javë asë di kur i marrë. Qatë zhjithë, sot nuk di kam ka 3 orë, në 6 mjesë ti kam morë, kalamaj ti kam e stigjo, nuk di. 180. Për një pasaport gocës, për një djali, 400.000 lekë të dyja. Ku ta marrë, ku di? Tu nuk flasin dot. Vetëm gjatë javës së fundit në Durrës, kanë ardhur më shumë se 20.000 emigrant, të cilët për Adrianet shprehen se ditët e tyre të pushimit në Shqipëri, po i kalojnë duke pritur në rallë. Shqipëria, sipas mediave ruse, mund përfshihet në listën e vendeve produktet e të cilave do të jenë non grata për import. Lajmin e bëjnë të ditur mediat ruse, të cilat kanë si referencë Ministrinë e Bujqësisë. Sipas këtij institucioni, lista eksakte e vendeve që do të ndalohet importi është në diskutime sipër nga Moska. Mendohet që pjesë e kësaj liste do të përfshihen ato shtete të cilat votuan pro sanksioneve ndaj Rusisë nga Bashkimi Evropian për shkak të konfliktit me Ukrainën. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, gjatë periudhës janar-qershor të këtij viti, shkëmbimet tregtare me tregjet e huaja rendisin Rusinë pas Italisë, Gjermanisë, Greqisë dhe Turqisë. Megjithatë, në tregtin me Rusinë importet zënë vendin kryesor. Gjatë këtij 6 mujori, vendi ynë ka eksportuar 25 milion lekë, ndërkohë që ka importuar 48 miliard lekë. Pjesë e listës së zezë vetë Shqipërisë është edhe Maqedonia, Norvegjia, Liechtenstein, Ukraina, Islanda dhe Gjeorgjia. Ditët e nxehta të verës për të vigjët e shtëpisë së fëmijës në Durrës kalon nën kujdesin e punonjësve social, të cilët si qëllim kryesor, përveç kujdesit maksimal, kanë dhe krijimin e mundësisë që këto fëmijë të kenë një familje. Të ndihmuar dhe nga organizatat e huaja, ky institucion kujdeset që të krijojnë ambiente të posaçme. Donatorët që vinë dhe vizitojnë qendrën dhurojnë objekte dhe gjëra në nevojë për këta vogëlush. Por, në ndihmë për ta, është dhe mjeku që i kontrollon ata në çdo ditë të javës. Drejtoresha e qendrës shpreh se angazhimi është maksimal dhe stafi jep më të mirën që këtyre të vegjëlve të mos i mungojë asgjë. Gjëja më e rëndësishme për fëmijët është që fëmijët të mos jenë gjithmonë thuash në institucion, por ne synojmë më tepër që këta fëmijë të deinstitucionalizohen. Pra, ne synojmë ke birësimi i fëmijëve. Ajo është alternativa më e mirë e mundshme. Sa do të mbahen mirë fëmijët në institucione, nuk i mungon asnjë gjë, por ato kanë nevojë për një familje të përhershme. Ne kemi 3 qendra sociale, të trija këto janë, 2 janë qendra rezidenciale, janë shtëpi familje. Këto shtëpi janë dhurat nga një shoqatë angleze, Hope and Homes for Children. Kemi edhe qendrën tjetër më të madhe që ndodhet në Shkozet, e cila është një godinë shumë e mirë. Aty ofrohet një shërbim edhe për qendrën ditore, për fëmijët nga familja të vulnerabël, edhe që janë me interesim nga prindit, por që vinë nga mëngjesi deri në orën 4 dhe pasaj kalojnë familjen e tyre, nga e hëna në të premte. Ky shërbim është falas, investohet nga shteti, të shikjo që në është e hapur, me gjitha të këtu ka vullnetare, studente, nuk ka nevoj fëmijët vetëm për ushqime. Dhe pse nuk mungojnë vullnetarët, prezenca tyre nuk mund tjetë kurrë tepër në këtë institucion. Kontributi më i vogël për këta fëmijë mund tjetë një dhuratë shumë e bukur për ta.
për të gjithë ata që kanë dëshirën dhe vullnetin e mirë, dera këtij institucioni është gjithmonë e hapur. Jetojmë në kohën kur teknologjia po ecën me hapa galopant, por aromën e një libri të mirë nuk mund ta zëvendësoj asgjë. Stina e Verës shton numrin e lexuesve në qytetin e Durrësit dhe kamera e Adrianet vëzhgoi se kush janë tendencat e romantikëve të letrës. A shtuar numrin e lexuesve në qytetin e Durrësit? Tani në periudhën me verë sigurisht po. Cilat janë tendencat e lexuesve? Ke cila kategori librash? Sigurisht varet nga lexuesit, po në përgjithësi është libri artistik. Dominon letërsia roz? Jo roz, ka shumë, edhe jo në qikë me intrigën brenda me zigzaket e sa, Dan Brownin shumë, do shta dhe këto libat për shumë, Roberto Saviano tani 00, që kërkohet, edhe libri artistik sigurisht, por lexuesit janë shtuar në të periodë. A është kjo tendencë e lexuese për të lexuar këtë kategori librash për shkak të stinës së verës apo është tendencë që dominon? Jo, nuk dominon absolutisht. Sigurisht stina e verës, si kërkom çik librin artistik, dominojnë edhe literatura gjuhësore, historike shumë. Literatura edhe gjeopolitike ka kërkesë në periudhën e tani të zgjedhjeve, sigurisht pas kësaj periudhe, ja, natyrat e lësuar janë të ndryshme, sidomos brezi ynë kërkon natyrën e librit historik. Të rinder, politik, komedit, librat për fëmijë, por dhe për të apasionuarit pas gatimit, janë librat që reklamohen më dukshëm në qendrat e librarive. Kryesojnë autorët e huaj, por nuk mbeten pas dhe ata shqiptar. Kategorit më të pëlqyera janë ata bestseller, të cilat intrigojnë më tepër lexuesin gjatë kësaj periudhe. Banorët e një pallati në qytetin e Bulqizës për 30 vite shjetojnë me praninë e ujrave të zeza. Puseta e cila është në hyrje të pallatit numër 3, ku jetojnë 30 familje, është e hapur dhe gjatë të gjithë këtyre viteve nuk është marrë asnjë masë për sistemimin e saj. Banorët e këtij pallati shprehen se ndonëse kanë ngritur këtë problem në të gjithë instancat shtetërore përgjegjëse, deri më tani nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Pamjet tona filmike nuk kanë nevojë për komente. Fëmijët e këtij pallati lozin çdo ditë pranë pusetës së hapur të ujrave të zeza, duke qenë të rrezikuar të preken nga ndonjë epidemi. Edhe sikur të duam t'i largohen pusetës ku lozin, fëmijët nuk kanë ambient tjetër para pallatit, pasi në këtë hapësirë janë stivosur me 10 metër kub dru zjarri. E ndërsa temperaturat e stinës janë më të larta, era e keqe dhe infeksionet kanë bërë që mjaft prej fëmijëve të përfundojnë në spital. Janë se si shprehen vetë banorët e pallatit numër 3 në qytetin e Bulqizës. Si jeton për i bret Zotit, si përpara. Që 25 vjet ne nuk na ka pa kush besoj. Ka vite zeza ket për jashtë ajen, as nuk interesohet kush. I kam shku në zir, i kam thon, as nuk e shon kret kush për kët punë. Për sa vite shka ka? 25 vjet ka. 30 vjet. 30 vjet ka, sa dush ka, e nuk na ka pa kush besoj. Hirjet pallatit? Po në hirjet pallatit. E në këtu më përpara, që rresa gjë komplet në vitoria atin e djela taj. Po e me janë ku 100 erët dhe një erë, kërkush nuk vjen këto, jo. Ne imi ma kishtë gjithë kushi. Ka 30 vjetë se kemi arë që ke banjë është. 28 të zanë kështu njerë, e plotë që e që kështu. E një të situatë? E një të situatë. Në dalin kalamat, ne i zirin për jashtë atë lunë, të s'kan ku lunë kalamat, pi banje adje, pi banje këto, nuk dhim së qërë të bëjmë, ne sun hapim pëndxeret, ne fmi sun i qesim për jashta, ne me berke me djelt fmi se në smua, nuk dhim qërë të bëjmë. U bë dita e 4 që 15.000 banorë në qytetin e Cerrikut janë pa ujë të pishëm në shtëpitë e tyre. Ato që s'po e pëndot ndërmarja ujësjellësit po e realizon bashkia me shpenzimet e veta financiare. Bashkia e qytetit ka marrë edhe një tjetër bot për furnizimin me ujë të pishëm të qytetarve në çdo blok banimi dhe pallat. Qytetarët në opinionet e tyre jashtë kamerës janë shprehur se vlerësojnë punën e bashkisë, por nga ana tjetër shprehen të pakënaqur me atë që ka pasur sot në qytetin e tyre, pasi elektromotori i djegur ende nuk është zëvendësuar.
Ishpunojësit e ujësillësit të Cërrikut shprehen se në uzinën ushtarake në Mjekës ka në gjendje elektromotor të tillë. Elektromotori i djegur po riparohet, por sipas informacioneve mos furnizimi i Cërrikut me ujë të pishëm mund të zgjasë edhe të martën. Kryebashkiaku i qytetit Altin Toska shprehet se ka kontaktuar në telefon me ministrin e pushtetit lokal, ku i ka kërkuar ndërhyrje për përmirësimin e situatës. Një ditë para ndeshjes Skënderbeu-Milsami që do të zhvillohet në orën 20:45 ditën e mërkurë, po kryen punimet e fundit të brendshme dhe të jashtme të stadiumit. Ende në fasadën e jashtme të stadiumit Elbasan Arena ndodhen skelat që kanë treguar se këtu janë bërë punime për sistemimin dhe rregullimin e tribunës kryesore. Stadiumi brenda është kompletuar i gjithë me stola të rinj me ngjyrat kuqezinj. Gjatë këtyre ditëve FSHF-ja ka dërguar inspektorët e saj për të ndjekur nga afër përgatitjet para ndeshjes. Flitet se nga qyteti Korçës, presidenca e Futboll Klub Skënderbeut ka vënë në dispozicion të tifozëve 30 autobus falas. Deri tani në qytetin Elbasanit, burime nga drejtoria e stadiumit Elbasan Arena thonë se janë shitur 5500 copë bileta, pa llogaritur këtu ato që janë shitur në qytetin e Korçës dhe në Tiranë. Sipas dhënësës së policisë Hafize Peqini, janë marrë të gjitha masat që ndeshja të zhvillohet normalisht. Ajo tregon konkretisht masat për qarkullimin e automjeteve ditën e mërkurë dhe të mbikëqyrjes së ndeshjes nga një numër i madh policësh nga drejtoria e policisë së qarkut. Në drejtim të sigurimit të rendit dhe qetësisë për zhvillimin sa më normal të ndeshjes Skënderbeu-Milsami, e cila do të zhvillohet në orën 20:45 në stadiumin Elbasan Arena ditën e mërkurë. Sa më sipër, i lutemi qytetarëve për bashkëpunimin dhe mirëkuptimin e tyre lidhur me bllokimin e disa segmenteve rrugore si dhe ndalimin e qarkullimit të mjeteve në akset rrugore si: do të bllokohet qytetore nga stadiumi deri tek Majë, nga bashkia deri në dalin e Tumnazës, nuk do të lejojmë parkimet në sheshin përpara pallatit të sportit, nga rrethrotullimi i luleve deri te rrethrotullimi i Zaranikës, nuk do të lejohet parkimi automjeteve para stadiumit. Lidhur me ndeshje, do të angazhohen njëse 64 punojës policie nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë, 30 punojës policie nga sektori i qarkullimit rrugor, 136 forca policie nga sektori i rendit, 56 punojës policie nga sektori i paraqitjes së hetimit të krimit. Masat e policisë për mbarvajtjen e ndeshjes do të nisin në orën 12:00 të ditës së mërkurë. Gjithashtu në këtë ditë do të jetë angazhuar edhe inspektoriati i policisë rrugore, ku të gjitha hyrjet dhe daljet e qytetit do të kontrollohen rreptësisht nga policia e rendit dhe ajo rrugore. Roja bregdetare e Italisë ka festuar 150 vjetorin e themelimit, ndërkohë që ka përkujtuar edhe të rënët në krye të detyrës. Në portin e Barit, komanda e rojes bregdetare ka organizuar një ceremoni ku edhe janë hedhur në det kurora me lule, në nderë të veprës vetmohuese të shumë efektivave që dhanë jetën e tyre në mbrojtje të sigurisë në det. Roja bregdetare u themelua në vitin 1865, me njëherë pas bashkimit e Italisë. Aktualisht, ajo numëran mbi 11.000 efektiv dhe mjetet të shumta detare dhe aerore. Kjo trup, pjesë e forcave të armatosura të Italisë, ka për detyrë garantimin e sigurisë jetës dhe lundrimit, si edhe parandalimin dhe luftimin e aktiviteteve kriminale në det. Për shkak të vetë pozitës gjeografike të Italisë, roja bregdetare mbetet një armë e rëndësishme, veçanërisht tani kur gadishulli Apenin përballet me një fluks të pandërprerë emigrantësh klandestin. Aksionet e shumta të kërkim shpëtimit në det kanë bërë që roja bregdetare të fitojë vlerësime të njëpasnjëshme. Por pikërisht në kryerjen e detyrave kaq të vështira, një numër efektivash kanë humbur jetën, duke bërë që kolegët e tyre sot të përpiqen të mos e harrojnë kurrë kontributin e tyre sublim. Kroacia ka festuar sot një nga ditët më të rëndësishme të historisë së saj të re, ditën e fitores dhe të mbrojtësve të Adveut. Në 5 gusht të çdo viti Kroacia feston ditën kur lufta e saj për pavarësi i detyroi serbët të pranojnë marrëveshjen e paqes, me anë të së cilës ata njohën pavarësinë e shtetit të ri kroat. Kroacia, një prej republikave që formonin Jugosllavinë, shpalli pavarësinë më 8 tetor të vitit 1991. Vendim ky që menjëherë solli fillimin e luftimeve. Popullësia serbe në Kroaci, e mbështetur nga Serbia, kërkonte shkëputjen e territoreve të tyre nga shteti i ri kroat. Lufta zgjati deri në vitin 1995, duke sjell 10 mijëra viktima dhe mbi 300 mijë të shpërngulur.
pikërisht në 5 gusht të vitit 1995, ushtria kroate nisi operacionin Stuhia, duke filluar një luftë që zgjati 4 ditë. Në fund, forcat kroate morën në kontroll rajonet lindore të vendit, të cilat banoheshin nga serb, e kontrolloheshin nga njësitë e tyre të armatosura që kishin shpallur edhe pavarësinë, duke e quajtur shtetin e tyre Republika e Krajinës. Shumë pak dihet nga ajo që ndodhi në ato 4 ditë luftime, por mbi 200.000 serb u shpërngulën drejt Bosnjës, Serbisë dhe Malit të Zi, pjesa dërmuese e të cilve nuk u kthyen më kurrë në shtëpitë e tyre. Mbi 1.800 serb u vran, një pjesë të cilve ende konsiderohen të humbur. Kjo luft, nga e cila Kroacia doli fitimtare, vuri gjithë vendin në kontrollin e qeverisë së Zagrebit, duke bërë që serbët të nënshkruajnë marrëveshjen e paqes. Pas kësaj betaje, presidenti kroat i asaj kohe, Franjo Tudjman, u prit rrugëve të Zagrebit si një hero i vërtet. 20 vjetori i kësaj betaje u festua në Zagreb me organizimin edhe të një parade ushtarake, ku mori pjesë presidentja Kolinda Grabar-Kitarović. Ndërkohë edhe serbët e kanë përkujtuar këtë ditë, por për arsye krejt të ndryshme. Në Republikën Serbska të Bosnjë-Hercegovinës, pikërisht në kufirin me Kroacinë, kryeministri serb Aleksandar Vučić dhe presidenti Republikës Serbska Milorad Dodik hodhën kurora me lule në lumin prej nga ku larguan të shpërngulurit serbë.